kur kanë hyrë muslimantë në Çipro. Çiproja, e dini, është tash për momentin është shtet antar i Unionit Evropian, është ishull në detin Mezdhe. Në kohën kur ka qenë Muavija radhiyallahu an khalife i muslimanëve, që khilafeti i tij ka filluar në vitin 30-31 aty dikon të Hijrëtit, në kohën e Muavijës kanë hyrë muslimanët në Çipro. A keni parasysh? Po bëhet fjalë tash për një ngjarje e cila është shumë herët, shumë afër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur kanë hyrë muslimanët në Çipro, gjithsesi, gjithmonë ushtrit pushtuese çuj të muslimanët, ato janë çlirimtarë se kanë shku për islam, me e çuj islamin, s'kan shku me marrë toka edhe pasuni. Po sido që tjetë, ata që e përjetojnë i gjatë tilë, është në nëshmim. Sikur se e përmendë Allah Azze Vëgjel në surën En-Neml, innel muluke i dha dekhalu karjeten, e fseduha. Kur të hynë mretrit me ushtrin një vend, e shkatrojnë ate. Vë gjaalu e izzet e ehliha e dhille. Edhe elitarët e ati vendi i bojnë qka matë në nëshmumit. Qështu e në luftat? Kanë hynë muslimant në Qipro. Edhe ka, sikur zdo fitimtar, sikur zdo ngadhnimtar i ka kap euforia. Gjithsesi, s'kan bo kurgjo, se kur muslimant në jetën e tyne nuk kan bo krime lufte. Historia nuk shënan rast që muslimant me bo krimet luftës, a krimet e luftës mas shumë t'i bojnë kur në rastin e ngadhnimeve, si kur që kjo. Se ushtrit kur vranë nërmje vete, aty krim luftës s'ka, po krimi luftës është me vratë civilit edhe kështu me ratë. Nejse, po gëzojnë muslimant. Shumica absolute atyne luftarve, tabin, po ka pas në mesin e tyne edhe sahabe. E njoni prej atyne që u korë aty u kanë edhe sahabiu Ebu Derda, radiallahu anë. Edhe po ishe njerëzit të piklum, ata venalit të piklum, të mërziton, të kajt, të kukat. U ullë Ebu Derda, radiallahu anë, edhe po ka. Ka ardhë njoni prej atyne ushtarve, edhe u afon nga, sëlamu alaikum, alaikum, sëlamu, afon. Së do është koha kërë muslimant të gëzohen, Allahu e ka ngrit islamin e ti pokan. A bon me më kalzu pse? I thot, apo e sheh, o vla, thot, pokaj për një sen. Sot po e sheh, sa i pavler është njeri kur nuk e respekton Allahu. Sa i pavler bëhet njeri kur nuk e respekton Allahun. Edhe e bon Allahu që me konë qështu i nënçmumë. Thot këta njerë, se ata e nkonë Bizantin atëherë, thot këta njerë zi nkonë me shumë poshtet, me shumë autoritet, mirë po qënë qëfar deregje i ka prua Allah për shkakt qka, për shkakt mungjesës respektit ndaj Allahot fuqiplot. E thot qëkja është aje që po mështin me kajtë, se thjesht për mu nuk është interesant, a fitojmë na, a fitojnë këta, interesant është fjale Allahot me qene ngritur, mirë po shiqo edhe na ku munëm me konë nëse eventualisht e humbim respektin ndaj Allahot fuqiplot.